O njerëz, jam të stresu, o njerëz. Si që dini, jam një fanse e madhe e qirive edhe e ka bli Lirimi që të kitin që me maru unë e vetë. Ta shumi qka ko brenda, fillimisht. Kjo është muri, dhe me thonë silikoni, në të cilin kena me shti qirin qëto, ku të ftohë tani bëhet qiri i vërtet. Waxin. Edhe besoj që kjo është ngjyra. Ngjyra? Po da? Është ngjyra. E ngjyrën që të do të me shti, ja? Jo, kur ta shkrish waxin, ta qirin, e qëtë mrena, e përzin me kët. Edhe tani e qëtë qëto. E qëtë, edhe e qëtë qëto në. A tani shti në hina unash. Ka është që Sa ona? të kuptu kur gjohë. Kjo është ajo ku ki me kall qirin tani. Okej, ajde e bojna, se dhe që në të furë. Nese. Okej. E lon këtu po shkruan që duhet me lon 82 gradë. Po shka për di jo në qështë 82 gradë. Se di la mo që të po shkruan. O njerëz, jam të stresu, o njerëz. Bismillah. Deri në fund. Po doj, o, Oh. ku shka ke bo, se s'ka mu dhejz. Nëse na del që qiri i mirë, kena me shit në TikTok. Ja upëm, sa po ja upëm çmimin? 50 euro. 50 euro. Kush e don prej juve, ja u çojna me post. E tash ti këta do të me lonë me pushu që qiri me mujt me u ngri edhe me marr formën e vet. E tani kur të ngrihet, do të me hek prej kësaj në silikon edhe shumë mirë rezultatin. E sa ku do të me prit? Na shti një 3-4 orë të mira po. 3-4 orë! A, ue. Okej, njerëz, po po e bojna partin 2. Ju ka të ora tani të shkua do rezultati. See you në party two. Shoh del mirë se valla që të 50 euro. Më kishim pështu. Shumë nxë.